Për shkak të mungesës së fondeve, avokati i popullit ka dështuar të realizojë një studim mbi pasojat ekonomike që sill vendosja e fashës 800 kW. Drejtuesja në largim e këtij institucioni, Erinda Balanca, theksoi në Komisionin e Ligjeve se kanë bërë disa kërkesa për një fond prej 3 milion lekësh për të realizuar këtë projekt, por që nuk është miratuar. Unë kam ngritur her pas here këtu në këtë komision kërkesën tonë që shpenzimet tona operative të rriten, por për shembull kemi pasur problematika që do donim të kishim ndërhyr, por nuk kemi kapacitete për të ndërhyr. Një e tillë është çështja e energjisë elektrike dhe e fashës prej 800 kW. Për shembull, ajo është një nga ato çështje në të cilën ne mund kishim bërë një hetim të veçantë. Këtë gjë kemi pasur pamundur për ta bërë, se s'kemi kapacitetet brendshme për ta bërë një gjë të tillë. Edhe për opozitën, fondet e caktuara për avokatin e popullit janë të pamjaftueshme. Unë jam, kam qenë dhe do të jem gjithmonë në mbështetje të një buxheti sa më në përputhje me të gjitha kërkesat që ka institucioni i avokatit popullit. Shkelja e drejtave është masive. Kjo është një arsye pse avokati i popullit kaq sa ka i ka të pamjaftueshme. Ndërkaq, në Komisionin e Ligjeve, PKNAJSI për buxhetin e parashikuar për vitin e ardhshëm, paraqiten edhe institucioni i autoritetit të dosjeve dhe shkolla e magjistraturës, të cilët kërkuan fonde shtesë për rikonstruktim të godinave.